Mi rikthemi dhe njëherë lajmit cili pushtoi mediat një ditë më parë sa i përket kontrolleve të ushtruara nga policia në kampin Ashraf 3 në Manës, por dhe përplasjet që pasuan këtë kontroll të policisë në këtë kamp. Një grup iranianësh janë larguar nga kampi dhe kanë krijuar një shoqatë të tyre, por ne do të flasim në vijim se çfarë ndodh në këtë kamp, se ata janë larguar, rezistenca e tyre dhe apo e shpërdorojnë ata mikpritjen që u kanë dhënë shqiptarët për të kryer veprat e tjera të paligjshme në vendin tonë. Për këtë do të flasim në vijim. Aldo Sulollari, përfaqësues për mediat i kësaj shoqate, është me mua në studio së bashku me Sara Faz Rahimin, përfaqësuesi Asila. Faleminderit shumë, mirë se erdhët. Te përkënesi. Ju falenderoj dhe unë gjithashtu. Po e njës pak me zotin Rahimi, si e keni parë gjithë aksionin e dieshëm në kampin Ashraf? Nëse nuk kanë gjë për të fshehur, mund duhet të reagonin mujahedinë që ndodhen brënda, apo mund të ishin të hapur për kontrolet e policisë? Duat ju përshëndes së pari, duat përshëndes të gjithë shqiptarët që na kanë mirë pritur këtu në Shqipëri. Man tuje më sabër ka abrit bërë të rësit dhe gëmë, goftu budem ke sazon me gjojrin, agar vahën qizi në dasht. Për para dhe në televizionet e tjera, ju... Edhe në televizionet e tjera, kam thënë që Meku në qoftë se nuk donë بخاطر حتما یک علت اصلی سایبری ایران و حکومت ایران از خود این کمپ شروع شده dhe që vetë sajberia në Iran, hakerimi në Iran, ka rritur vetë nga kampi, ka ndodhur nga kampi. Kjo nuk është hera parë që ata ndalojnë për para policisë. دقیقا ما وقتی توی عراق بودیم سه بار پیس کشور عراق میخواست توی این کمپ اشرف بره کور نه ایشیم نه ایراق نه کمپین اشرف تو ایراقو تره هر که داشو پلیسی ایراقیانه تو شکوی نه کمپین اشرف ده نوکه که ریتور دقیقا همین سیناریو رو که دیروز رفتن رفتن ده کندادر پای نیتا جز سیچ کندادر دیه فقط یک فرقی بین عراق و آلبانی بود. کپاس وقتی این دروشی می دیس ایراکو ده شیپریس. پلیس آلبانی با احترام برخورد کرد ولی پلیس عراق حدود 105 نفر رو کشت. Policia e Shqipëris ka reaguar me shumë respekt dhe mirëpitje, dërsa policia e Irakut ka rritur deri në vrasjen e 105 personave. Tjetar zjadi kënar dhe man kushti shude. Ka pas shumë mi që unë i kam pas shumë pran meje dhe jam vrarë në sytë e mi. Jani in sazman, agar vagan qiz në dasht, khop, mi të nësë bjad dërarë bazë bukone, ba bëdun in shakab kardën o درگیری با پلیس në qoftës kishte diçka për të fsheur mund t'ja hapte shumë mirë dyert policisë dhe t'i lejonte të hynin aty sepse s'ka gjë për të fsheur. Zoti Raimi, juve jeni larguar nga ai kamp. Pse jeni larguar nga ai kamp? Pse keni krijuar një shoqatë tuajën? Çfarë ndodh aty brenda? Man hudud 17 sale tuj sazman budem. Un kam qenë 17 vite pjesë e Mekut. و هفت ساله که ازش جدا شدم کم 7 vjet që jam larguar nga Meku در همین آلبانی جدا شدم از سازمان کم ardhur në Shqipëri për t'u larguar علت جدایی منم به خاطر این بودش که ما در اشرف هیچ حق تماس با خانواده خودم نداشتم arsyeja ime kryesore e largimit ka qenë sepse në kampin Ashraf nuk na u lejonte asnjë komunikim me familjarët ta telefon mobil ممنوع Telefoni, kompjutrat, mobilat kanë qenë të ndaluar. Familjarët tua janë në Irak? Iran. Bale, Iran është. Fësharhaj rëvani zjadë më gjë, mesen... Jani hame qizë e blagë më shqipëtë, jani dasturje. Ka qenë shumë dhumë psikologjike, gjdo gjë është me urdhra dhe me detyrim. Ma 17 salë azi internet mahrum ju. Ne 17 vjetë kemi qenë largë internetit. Internet përgat përra karhaj e sajberi budisht. Interneti ka qenë vetëm për pun të sajberikve, gjërave të sajberikve, problemeve sajberik. Inë bëzë shëtë ke khudem
Azi sazmon gjitha kështu. Kjo ka qenë edhe një nga arsyet që jam larguar. Të paktë në Shqipëri është krijuar ideja se opozita iraniane përndiqet nga regjimi i mullanëve dhe ka gjetur stre në disa vënde europiane dhe jo vetëm për të qënë ndryshe, për të mos i shtypur pjesën tjetër. Por nga kjo që më thoni ju, çfarë ndryshimi ka më pas nga regjimi i mullanëve që i shtyp ata me këtë opozitë iraniane që të njëjtën gjë ushtron ndaj antarëve të vetë? Duke mos i lejuar as të komunikojnë, duke i privuar nga interneti, nga çdo lloj komunikimi, duke i izoluar me pak fjalë. Darëptëm kam sohbati që rehber i një sazmani tjetër betun bëgjem. Ti u them pak një diçka që vet Meku e thot. Khanvade dushman e shemas. Meku thot që familja është armiku juaj. Der më barëzi. Dhe këtë e mban shumë fort, e shtrëngon fort. Sazmani Mujahedin hudit 50 sale që tasis shude. Organizata Mujahedine ka 50 vjet që është krijuar. Vali harfesh to amalesh kheri faun. Por fjalat që thot në ato që bën kanë një det të tërë ndryshim. Mesela sara hijab. Për shembull rreth perçes, mbulesës. Ai ka hijab. Edhe Irani thot duhet të mbash hijab. Vali khub vakti man az hijab daram defa mikunam khodam basi hijab sër hijab në basi të gjë ezaj këdëm fëshar bjarëm. Por në momentit që unë jam kundra kësaj që të mbajnë shamia me detyrim, unë nuk duhet të detyroj antarët e mi që të mbajnë shamia. Azadi e bajan të gjë sazban nisë. Nuk është liria jo që thot Meku. Veli, her rrës të gjë televizionom i gen, azadi e bajan, azadi e bajan. Por për dit në për televizion e thojnë liria, liria, liria. Gjengi Iran vë sazan më gjadin, gjengi çendi sala ast. Lufta midis Iranit dhe Mekut është një luftë që ka shumë vite që po bëhet. Sazman qablen dar Iraq bud ve amaliyat terroristi tar Iran anjam midat. Përpara Meku ka qenë në Irak dhe bënte veprimtari terroriste në Iran, nga Iraku. Tu alan tu Albani in kar nemitore bëkë terroristi. Tani në është në Shqipëri, nuk arrin do të bëj veprimtari terroriste. Hamlate sajbir janë gjëmë. Dhe bën gjëra që ka lidhje me internetin, si berike. Një këma e pishem kode televizionë me Gjahedin besme Simaj Azadi. Dhe për anjë muaj vetë televizioni me Imekut me emër Sima Azadi, kinemaja e liris do të thotë. As sajbiri e hak kardën e vëzartë të kharëgje ve vëzartë të dakhëri Vëzatë Keshver Iran këbar një. Ka pranuar, ku ka pranuar që ka hakuar Ministrinë e Jashtme dhe të Brendshme dhe të regon të gjitha të dënat atyre, jo, të Iranit. Të Iranit. Hop, alan, shumë më gjithë që rëgjimi Iran, mësën, që mishë? Hop, sazban i mahalë amno kërdi, mahalë gjengë këtësh. Ju thoni që që ndryshimi ka me Iranin, duhet të dini që Meku këtë vënd që ka në mbrojtje e ka bërë vënd për luft. Inë hamrat e sajbiri, her ruz, anëgjami shumë, tuj hamin kam për ashtar. Për dit ka pasur gjërat siberike dhe probleme me hakerimet në Iran, dhe janë bërë të gjitha në ashraf. Ba ruzana ba gjavuna Iran baraj be hem rikhtën e fëzaj umumi e kështër Iran hem her ruz kar bukëran. Dhe për të bërë një luft atje me të rinjt në Iran, bëjnë qmos dhe punojnë fort për dit që të rinjt që të rinjt në Iran të kundrështojnë dhe Iranit. Ba her ruz e as televizionë si ma ozadje pakshmësh. Dhe për dit të veprimtari vendosen në televizionin e tyre të si ma ozadi. Pra, Aldo, ju e njifë një mirë edhe si funksionon, besoj edhe kampi Ashraf. Qëfar ndodhë aty brënda? Pra, ta janë sulbe kibernetike që bëhen për Iranin, apo me ndonë se kanë ndërhyrë edhe në sistemet shqiptare? Nuk duhet nga bojë, sepse normalisht ka hamendësime të ndryshme, por që për hirtë të së vërtetës, thuet që mund tjetë edhe një loj hakmarje kundrejt Iranit, duke qënë se kanë, është një komunitet që kanë përplasim i disë këtyre dy lokacioneve. Faktik ishtë Irani ka patur normalisht dhe atë mlefin le teme, apo dhe i natin që pse një vënd i vogël si Shqipëria ka arritur që të ketë një bujari ka ishtë madhe për mos thyrë edhe
për të thyer interesat e tyre dhe për të strehuar ata këtu. Kemi strehuar ata. Pa diskutim. Vetëm tani ka pasur probleme. Tani mund të ketë nisur këto ditë ka nisur indicet, pra, mund të ketë patur probleme të ndryshme, pse Shqipëria pikërisht këtë periudhë ka patur probleme me sulmin kibernetik. Domethënë, ndoshta kjo gjë mund të ketë patur epiqendrën pikërisht këtu. Të paktën ndoshta mund të ketë qenë indicia këtu. Ndoshta mund të ketë patur një lloj fortifikimi nga iranianët në Mekë të Manës e më pas ndoshta për hak mari iranian mund të ketë vepruar ndryshe. Këto janë hamendësime që i them unë. Por megjithatë, sepse aty nuk lejohet askush të futet, as të dalë, janë gjithatë kontrolluara. Kjo është e gjithë gjëja që pse shumë iranian kanë zgjedhur të largohen nga kampi për të dezertuar, le të themi ndryshe. Shumë që kanë larguar? Kanë mbi 30 që janë antarë të shoqatës Asila që janë iranian, të rregull le të themi që kanë kryer edhe pjesën e dokumentacionit për çën pjesë e kësaj shoqate, shoqatën Asila. Shoqata Asila së bashku edhe me kryetarin Dashamir Mersuli që e përshëndesim ka bërë një punë të jashtëzakonshme edhe për qoftë për pjesën e akomodimit apo edhe për çdo gjë tjetër që ti integroje edhe më së miri, që nga ana profesionale po edhe kulturore këtu në Shqipëri, por nga rrëfimet e vetë atyre, duke prekur pak edhe pjesën e rrëfimit nëpërmjet librave, që kanë botuar mjaftueshëm libra në formë ditari duke përjetuar, duke e përcjellë përjetimin e tyre në vendin e tyre apo edhe mbyllur në kampin Ashraf, etj. Kam përcjell dhimbje dhe janë njerëz të cilët kanë kaluar shumë trauma nga izolimi dhe aktualisht flasim në Mekë, më sakt duhet që të merrje vizë për të dalë nga Meku për arsye të ndryshme. Flasim për këtu në Shqipëri. Domethënë, nga kampi duhet të merrnin absolutisht, domethënë një leje për një arsye shumë të fortë. Përse kemi rastin që ditën e djeshme është zbardhur dhe burime për mediat kanë bërë me dije që ka patur sekuestrime nga policia e shtetit në kuadër të këtij operacioni kanë marrë edhe pajisjet elektronike, kur ka pasur pajisje elektronike nga krau tjetër, pse nuk kanë mundur të komunikojnë me familjarët e tyre. Dhe kjo është diçka që duket paradoksale në qasje. Ndoshta se nga frika se mos dje se si veprohet në regjime, mund të kenë rekrutuar familjarët, të identifikohen, mund të ketë qenë kjo ndoshta një arsye pse i kanë penguar të komunikojnë me familjarët, por nuk është e justifikueshme pse i kanë penguar të përdorin internetin dhe të kuptojnë çfarë ndodh në botë. Kjo është e vërtetë, sepse sikurse e tha dhe zoti Rahimi dhe shumë profesorë të tjerë, ne kemi profesorë shoqatës Asila, të cilët kanë dalë publikisht në konferenca të ndryshme, dalje për mediat dhe në televizione, ku janë shprehur se kanë mbi 22 vite që nuk kanë komunikuar me nënën e tyre. Aktualisht ata kanë ardhur në Shqipëri prej këto 11 vitesh, le të themi, për një jetë më të mirë dhe i demokracisë vërtet, gjë që përfaqësuesi këtij institucioni, MEK, zoti Rajavi, nuk ja ka ofruar këtë demokraci që u ka premtuar. Nuk është demokraci në momentin që ata nuk komunikojnë dot me familjarët e tyre, shumë prej tyre ndoshta mund të kenë qenë edhe prindër dhe nuk kanë takuar më fëmijët e tyre, kanë ardhur këtu, kanë nisur një jetë tjetër, e më pas nuk kanë mundur të komunikojnë më me asnjë kontakt me botën e jashtme. Edhe kjo nuk është demokraci. Plus, edhe shumë gjëra tjera që ne do të diskutojmë vim bashkë me zotin Rahimi. E kuptaj. Për të kthyer dhe pak tek zoti Rahimi, pse kaq strikt si një burg i madh, duhet të thënë, është krijuar, ndërkohë që është një kamp në mes të Shqipërisë, ata mund të bashkëtonin shumë mirë, të ndërtonin jetën, atë çfarë kanë synuar në vendin e tyre dhe nuk ja kanë dalë dot në Iran, këtu janë të papenguar nga askush për të bërë një jetë të lirë. سازمان حرف بیرونیش آزادی مردم ایرانه مکو فیالت یاشتی که پرلیرین نیرز و چند ایران ولی اعضای خودش اسیر این تشکیلات Por vet njerëzit aty janë të detyruar dhe të burgosur nga vet Meku. 17 سال, 25 سال, 30 سال اعضایی هستن که هنوز با خانواده خودشون سلام علیک نکردن. 15 vjet, 30 vjet, 40 vjet, 25 vjet, ka shumë antar aty që nuk kanë folur qoftë edhe një herë me familjarët e tyre. Tuj Arak, خانواده ها اومدن پشت در اشرف 4 سال توی تابستون عراق نشستن ولی سازمان حتی اجازه یک بار ملاقات نداد. Në Irak, 4 vite rresh familjarët e këtyre iranianëve kanë ndetur në diellin e Irakut, diellin e fortë të Irakut, për të takuar fëmijët e tyre, por Meku nuk i ka lejuar qoftë edhe një minutë që t'i shikojnë. Hamid, man diruz ba një kazi madara sobat kërëm, bo esmesh hem hastesh khanum Abdullah Suraya Abdullahi. Dje fola me një nën e cila quat Suraya Abdullahi, të cilën edhe përshëndes. Bishtar nigeran e halet bachesh bu. Dhe ishte shumë e shetsuar qak
po ndodhte me fëmijën e saj. Ajo jeton në Iran. Në Iran. Yes. Ka par lajme, ka marr informacion. Po. Jeton në Iran. Bishtar në Iran imbut ke man ta alan 6 sale bacha më nëjde. O, dhe ishte shumë e shqetësuar, kam 30 vjetë që nuk e shikoj fëmijën tim. Para ne mi dunam tuin dargjeri që shude, do barë imbut ke man bëfame Dhe të lutem kërkonte, që të lutem shiko, a është gjallë apo jo, a është aty vërtet apo jo. Dhe ka shumë familjarë të tjerë që bëj për ditë këtë pytje. Amgjëman Asila ke vejse shohaj dëshmi bu hasë. Shëqata Asila, që kretari sajo zoti Dashamir Mërsulli. Ma in anjëman drus kari, fakat nur umidi bashkë baraj khanëvada ke in azaj ke gireftar hasën dhe sazman bjën bjën. Kur kryua kjo shëqata, u kryua si një shpres për ata njerës... Kemi pasur probleme? Moshke. Bale. Kur dolet nga kampi? Ta vakti ke as kamp hasti, bajsi havadari sazmanë bëpunit. Deri në momenti që e brënda kampi, t'je i detyruar të jesh pro mekut. Agar be fars kunit dje ke harfi zedi sazmanë bëzeni? Në qoftë se ti flet një fjal të vetë me kundra mekut. Sa por të khusë që gatë mi kunit, janë jasen kumet për ti. Ata nuk të ndimojnë fare, t'jesht të presi nga gjithë gjë. Va be nëferi ke 6 sal, 15 sal, 17 sal, dhe në gjë më barëzë mi kërë. Dhe për atë njëri unë që ka qenë 20 vjetë, 25 vjetë, 30 vjetë që ka luftuar për këtë mekun, ka qenë ushtari mekut. Me shmigan mozdur shumë dhe bëgjë. Dhe i thojnë që ti e thjesht një revucionari i ardhur nga Irani, i e thjesht një si Irani. Jani, ma përgat një bëkaterin ke... صدای خانواده های رو میخوام برسونیم به دولت آلبانی و مردم آلبانی؟ نه، vetëm për arsyen që neve duam të ngrejmë zërin e nënave, familjeve për shqiptarët dhe për shtetin shqiptar. Ka hak har pedar e madri hast që hadaqal farzandshu bebine. Të cilat çdo nën, çdo baba, çdo prind ka të drejtë të shikojë fëmijën e tij. کل اصلا توی دنیا زندان هم هست ولی ملاقات داریم edhe në bot ka shumë burgje po kanë të drejt takimi تماس تلفونی داریم ka të drejt për të folur në telefon ولی متاسفانه سازمان میگه خانواده دشمن شما po për fat keq me ku thot familja është armiku juaj edhe pik Se me ndoni se ka pasur atë përplasje, si keni parë ju, pati me njëherë reagime të vrarë, të plagosur, nga njoftime që vini nga brënda kampit, ndërkoj që policia thot se ka përdorë vetëm spray pasi pati një rezistencë dhe përplasje me ata të cilët banin këto servera, kompjutera, të cilave ju nuk ju lejoheshin, por ama aty brënda pas kanë qënë të gjitha. Dejgan, hamin e karo spak bo khud anjëmanë ma kërë. Pikërish, kontrolojim vetë spaku, una e ka bërë dhe ne të këshëqata. Una bë khatire, in këbut ke in sazman her rus të busha dole talëbani mi khund, ke in adama ki një hasten turiste. Dhe kjo ka qenë, sepse vetë me ku gjithmon i dërgon të letra shtetit qiptar, që këta njërës të thjesht që kryojnë familjet e tyre, janë terrorist. Dhe ideja që ne jemi terrorist, jemi vetëm nga që jemi larguar nga me ku. Pra janë kontroluar, janë kontroluar dhe... Janë kontroluar edhe... Janë përsal. Po. Vjetë këshukoj, jemi kontroluar. Ka pasur probleme, rezistencë nga në... Mosh kell dashte, asë shumë... Jo, absolutisht. Ju kanë marë kompjutera, pajisje gjyra? Bale, kompjutera, harus në desë e spa kasë, shvëli, një që buhe... Po, janë... Këtës hak dhe rëbjët bazës. Kështë janë kontroluar. Po, janë dhe i kanë ata kompjutrat, por neve i kemi dhënë të drejt kontrolojnë. Kanë të drejt të kontrolojnë. Polis hatma një qizë mashku mëshë, bëhet bëhetra bëga, agar mashku ka këbë nëgohë kërë, në kanu... Policia ka këtë liqë, ka këtë të drejtë, në qoftë se ka dushime, kontrolonë, është të drejtë e saj. Vëllë sazma që rejë kërënë? Pse me ku duhet të kundërshtoj këtë të drejtë? Hamu senario këtë rohëm rafti, në gjënë dore mire. Edhe kjo gjë, është njëta gjë që ka ndodhur në Irak, po ndodhe dhe këtu. نمیخواد این دولت آلبانی بفهمه که این محل امنی که مسئول جوی گفته اینجا محل امنه Nuk do që Shqipëria ta marrë vesh që kjo vëndi sigurisë të tyre. As dasbete, ba hamlet të sajberi ki deru në gjomi kërë, do është Iranë ba Albani dhe të dërgjë. Nuk do të kuptoj që është me ku arsyat të cilin Irani dhe Shqipëria kanë probleme politike.
اونجا سرورهای مشخصی هست با آدمهای فنی کار سایبری në Mek janë njerëz të cilët kanë ardhur dhe jetojnë aty të cilët kanë qenë të specializuar për gjërat siberike. Edhe dy nafar azim bachai që alan dhe u modan birun az Ashraf. Edhe dy persona të cilët janë larguar nga Ashrafi, nga kampi i Mekut. Shahide e një sajbirie dhullet e Iran budan. Kanë qenë shumë, kanë qenë dëshmitar të një sulmi sirbenetik të Iranit. Shumë agar në gamë bëkunit. Që është bërë nga Ashraf në Iran. Po. Po. اگر هم نگاه بکنید توی پهبادایی که پلیس آلبانی گذاشته بود برای گرفتن ویدیو چفسه شکانی نگا درانت پلیسیز شه که وندوسو پر مار ویدیوت نگا لارت خیلی از بابانشون با آتیش میزنم کنی پرچه شوم جرا ویین فلاک Atë një qizit dori një? Ka di që ka dyshu se këtu apo jo? Janë dokumenta. Pse duhet t'jen? Pra, kanë ndihur dokumenta? Kanë ndihur dokumenta, edhe nuk dihet për çfarë arsye apo çfarë ka patur në këto dokumenta, por ndoshta, ka qenë dokumenta të cilat ndoshta mund të kenë shkruar materiale të ndryshme që janë dashur për proceset e tyre, por këtu doja të ndalesha dhe kur po thoja që për pjesën e kontrollit dhe në shoqatën asile ka patur kontroll, policia e shtetit është një institucion që ka të drejtën për të bërë edhe një kontroll rutin, sepse bëhet fjalë për një minoritet huaj në Shqipëri që mund të ndërveprojë në forma të ndryshme dhe thjesht duhet bëhet një kontroll për dyshime nga më të ndryshmet. Dhe përkatësisht e njëjta gjë ka ndodhur edhe aty. Dhe për ta lidhur pak më ndryshe, unë pozicion pune jam gazetar që punoj prej shumë vitesh dhe gazetar terreni në Shqipëri dhe ka funksionuar që kur kemi qenë pjesëmarrës në për protesta të ndryshme, ato janë gazetë ucjellës formal, standard, dhe normalisht kemi qenë të prekur dhe ne gazetarë gjatë kohës që do raportonim. Tani, ne nuk mund të themi që pse ju na sulmuat, sepse ndodhesh në atë vend dhe thjesht ajo bëhet si një lloj mase parandaluse për mos ta sulmuar me shumicë opozite në Shqipëri në protesta, ne dimë se çfarë ka ndodhur. Dhe kjo ishte thjesht mase parandaluse për mos patur kontakt fizik. Policia e shtetit ka bërë detyrën e vet, por në lidhje me këto dokumenta, humbja e jetës, tani ne nuk mund të Ne do i referohemi dhe burimeve zyrtare të policisë shtetit, të cilat bëjnë dhe atë transparencën e informacionit pas edhe për mediat. Thuhet që aty është shumica e personave që janë në atë kamp, janë një moshë të thyer. Dhe normalisht kanë patur dhe problematika të ndryshme shëndetësore. Tani, unë nuk ma merë mendje që asnjë person i policisë shtetit të ketë guximin të humbi detyrën e tij për një konflikt dhe për ta agravuar konfliktin deri në atë lloj forme. Ndoshta dhe ka ndodhur, nëse policia ka gabime, ka gabime. Por në këtë rast, thjesht ka qenë diçka për të marrë masë sepse Durrësi është pronë e Republikës së Shqipërisë, është tokë shqiptare, nuk mund të dalohet kontrolli për të bërë nuk ka sens. Vetëm në ambasadën, territorin e ambasadave nuk lejohet të ndërhyj policia e shtetit. Zotëra ime, keni njohur personin që humbi jetën dje? Bale, në shumë një moti farmonde e khodam bude. Ka qenë dikur një drejtusi im. Veli esmi ke elam kardan, esmi asli në aga nistesh. Dhe emri që i kanë vën aty nuk është emri ti vërtet. Ma as kushtë shudan shkob në orat, mishim kjun insani vë atëfë dojnë. Normal që jemi shumë të mërzitur që ka nduar jetë, sepse kemi qenë mikë me të dhe jemi njerës në fund të fundit. Më gasil asili hemi rrëbëraj kodi sa zvon asë. Dhe arsye kresore vrasis e ti ose vdekjes e ti ose qëfar do lojgje e tjetër është vetë Meku. Veli hemi Ka pasur ndonjë problem shëndetësor? Hodesh me rizbude? Dje u diskutua se mund të pasur dhe një atak kardiak në djenin tuaj. Qizaj ke ma do marrë kërëm të ujë televizion vë khabaraj ke gjereftan? Gjera që unë di për vete. Inë bimori dështën. Ka pasë së mundje. Ba gaz ja... Që në nëmbë gëftën ke vakil Mëgjadin gëftë ke ba boks ke zëdanesh. Por mendoj që ka pasë nga gazi, sepse kam dëgjuar që avokati kësaj organizate ka thënë që e kanë rrahur. Kullan harfë hadis sër inë kushushudën e i nëfer kheri që zjode. Ka shumë fjallë përsaj për këtë vdekjës e këti personi. Në karë sa zonë më gjadinë. Dhe kjo është një punë që me ku e bënë shumë shpesh. Estefadër këtë shumë e zinë mozu bukënë ke vdekje këpëni së Albani nëfer marë kusht. Përdorin atë që duan dhe thonë që policia thjesht në vrau një person tonin. Atë me në ratë ke që jenë nëfer kushushudën. Pa tjetër që është i mërzitur pëse është vra një person. Sigurisht. Ka ndodhur në vëndet të tjera, sepse pash dje në disa reagime që vinin nga brënda kampit, që thoshtë në pëndodhë një të gjithë si në Paris. Pra, ka dyshime se edhe në kampit të tjera, ku janë strehuar mujahedinët këta, përdorin aktivitetet të ndryshme sa detyrojnë,
policit apo institucionet lizbatuese të vendeve ku ata janë për të bërë kontrole. Nuk e dini se keni. Por me ke ndalon, sepse quhet e pretendon sikur është i paprekshëm, sikur është një lloj opozite e cila nuk duhet preket nga institucionet policore në çfarë lloj shteti që ata mund të jenë. Pavarësisht se çfarë pavarësisht se çfarë mund të bëjnë ata, thjesht duan që të jenë të paprekshëm. Tashkilat e sazman, tashkilat e kheli sakti, ma tush budim. Është diçka shumë e vështirë pjesa e mekut. Ne kemi qenë brenda dhe është vërtet shumë e vështirë. Nëse robot asat karmik është? Është si një robot, vetëm puno. So, bidar mi shi bëgjë dastur? So, në mgjes qohesh me një detyrim dhe me një urdhër. Pe i ruz her kar kërdi, bëgjë si shqap gjevab bidi. Dhe për çdo gjë që bën gjatë ditës, edhe pse e brenda në kamp, do shkruash dhe do japësh përgjigje. Ma tu e 17 sali që unë gjobëtam shahsan, ba kasaj dhe gjehme asë tu e azori. Unë për 17 vjetë që kam qenë aty dhe shumë të tjerë të cilën kanë qenë aty. Kheri, se në shumë tu e në sazman, gjavuna shumë. Ju ka hikur jeta dhe rinia në mek? Hame shumë në internet doshtim, në... Asë një herë nuk ka pas, asë internet, asë i gjë në atë kamp. Sazman i senario këtë dirus rafte, tu e Fransam rafte, së varë të Iran. Meku, me këtë veprimtari që bëri dje, e ka bërë në Francë dhe e ka bërë dhe tre herë në Irak. Dhe i gënë, ala mi gënë ke inë zemini manzal, zemini mas. Tani thonë që toka e manzës është e jonë, ja, shpja jonë. Tu Arak mi goftan inë ashtep malë mas. Edhe në Irak shu thonin që kampja shraf në Irak ishtë i tyre. Ne i privatizuan tani. Bergiri e vel këtu Arak shot, jazën në fer kush Në luftën e parë që ka ndodhë, në problemi atikën e parë që ka ndodhë në Irak, janë vrarë 11 persona. Fakat për khatërin kë polisë Arak, duhet Arak, për me më kam jekë pasga, jekë otakë, polisë dështë të vashem të vësë të ashtë. Vetëm sepse Iraku, policia Iraku ti tha që unë kërkojnë nga ju që të kemë një polici irakene në kampin Ashraf Brënda, të jenë gjërat në kontrol. E, këpëtem. 8 saat tur këshqit kë polisë Albani, polisë Arak, dhe ka bërë një kohë prej 8 orësh, ka rritur deri sa ka mundur të hy brënda në mek, policia Irakut. Por nuk ka pas qenë kjo pun me gaz, ka qenë me armë. Në Irak, normal. Ka vete një pytje të fundit. Si është jeta juaj jashtë kampit? Aj sa mund në zbuloni? Qëfar bëni në të përdiqmen tuaj? Sa ndryshon me atë në që ndodhë ndryshen nga që ndodhë në kamp? اولین چیزی که میخوام بگم اینه که بعد از 17 سال و هفت تونستم با خانوادم در ارتباط باشم. Së pari duhet të them që në basë 17 vjetëve, gjëja që më ka gëzuar më shumë është që unë kam arritur të flasë me familjen time. Tani jam shumë rahat nga kjo pjesë. Adam, ala umit dojrë bëzim dhe i kërden. Tani njeri ju ka një si shpresë për tjetuar. Këta shumë ka një kësi dhe Harfa e më në tërgjëm i kune khano u mëne. Zonja që për përkëthejnë tani është nusja ime. Nësëm i në gjojë zëvajë më kënëm. Arrita këtu të martohem, të jetoj. Vajë bëqe më dorim kë e avarin bëqe Irani Albania i e. Dhe kam edhe një fëmi që i cili është i pari i fëmi iranian dhe shqiptar në Shqipëri. Kam miqë të mirë si Aldo. Azadam her që bigem. Jam shumë i lirë të flasë qëfar dua. Kabul kunem, jo kabul nakunem. Që të vendosë qëfar dua unë, të pranoj qëfar dua. Kullën zindegi e khelë khubje. Në përgjësi është një jetë shumë e mirë. Ba harpen ba unaj ke tuje ashtë akmundajnë ke sërita edhe një gjërë tarke. Dhe kam edhe një thirje për ata që janë në mekë që të dalin sa më shpejt nga i kampë. Qënë sëraje dhe me gjërëni ashtë më dhe në shkujë së parim. Sepse meku thjeshtë pëj përdor ata njerës. Falenderoj shumë, të rëndë shumë lumëtur, dhe me jetë gjatë edhe fëmija që keni, dhe të keloni sa më mirë në Shqipëri. Aldo, falenderoj shumë, ishte të përkënaqësi.